Nëse dëgjohet ezani në përgjithësi, nuk ka pse më e përsërit. Po nëse e përsërit, nuk ka problem. Pra unë jam në një vend ku dëgjohet ezani zakonisht. Kur unë ta fal namazin, a duhet ta përsëris ezanin edhe një herë apo të falem me ikamet? Fal sunetën dhe ikametin dhe pastaj farzin? Themi në këtë rast nuk është detyrë të përsëritet ezani, po nëse përsëritet, shumë mirë. Nëse nuk dëgjohet ezani ose në përgjithësi nuk dëgjohet dhe rallë herë dëgjohet dhe zakonisht nuk dëgjohet, themi në këtë rast letë thirët ezani. Në këtë rast letë thirët ezani. Nëse ka për qëllim pyetësi me përsërit, unë dëgjoj Allahu Akbar, Allahu Akbar, shëdo në, po nuk e dëgjoj pjesën tjetër dhe pastaj dëgjoj Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Tani unë sa duhet përsëris për ezanit, themi ti duhet përsërisësh aq sa dëgjon. Dhe atë që nuk e dëgjon mund ta thuash vetë. Për shembull, ti dëgjove Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dhe e përsërite. Ashhadu an la ilaha illallah nuk e dëgjove, po dëgjove ashhadu an Muhammadur Rasulullah. Atëherë thuaj vetë ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah.